është një trafo stacioni energjisë elektrike. Por së fundi kë objekt i vitit 1929 në qendër të Prizrenit, që ka zënë vend në listën e përkohshme të trashëgimisë kulturore, pati nevoj për restaurim. Edhe këtë të tulla që ishin shkurqat, kur e kanë rënë, mos kanë pas kujdesa, dhe na kemi zavendësu. Menaxhuesit e projektit nga qendra rajonale trashëgimisë kulturore pozotojnë për ruajtjen e formës së vjetër të këtij objekti. Në formë ose në pamje nuk do ndryshëm, jemi duke riparu ose restauru vetëm pjesë që mungojnë. Këtë rast tulla që janë damtu edhe gurt, normal duke përfshirë edhe fugat. E pranë kësaj, gjendet edhe një trafo e kohës më të re, por që sipas Gjibos nuk ka ndonjë vlerë kulturore. Shihet që edhe një veprart kështu ekonomike mundet më bo si një veprë artistike, derisa komrapa është një llamarin që s'di a bon me komentu. Punimet këtu po i mirpresin edhe qytetarët, anëse se kanë edhe sugjerime. Bukurinë e pak e jeshon pak qyteti, po aje originaliteti nuk është mirë mi u largu dhe mi u kësaj. Përveç këti objekti në projektin restaurimit, është edhe kjo trafo të jetë e vjetër që gjendet afër kuvendit komunal. Por nga organizata e smëndryshe, po thonë se në Prizren ka objekte tjera që të dohet të ndërhyej me urgjens e jo trafot elektrike. Është një punë që është doshtë mu realizu, ka pas nevoj, mirë po ne nuk kemi shumë informata se si është vlerësu prioriteti i tyne. A ka pas diçka tjetër në prioritet? Me gjitha të, edhe kjo objekti financuar nga Ministria Kulturës që ka vlerën rrëth 7.000 eurosh, përcaktuar si ndërhyrje emergjente për ruajtjen e trashëgimisë.